sepse ju e morët rendin e komisionit pa të drejt, në komision... Ka dalë dhe? Ja japim fjallën komisionit njerë. Zotin Verdugulli prezenton qëndrimin e komisionit, pastaj deputetët vinë me radhë. Faleminderit, zoti kryetari i kuvendit, zoti kryeministri. Kush e prezenton qendrimin e komisionit, zoti Berisha? Ti nuk prezentove qendrim të komisionit. Nuk është ai qendrimi i komisionit, grupi AK-s do të votoj kundër. Çysh është? Faleminderit. Çfarë përvojë keni në kuvend të Kosovës për biz? Kryetar, unë e kallëzova rrjedhën se çysh u dash të më shku. Edhe fola për mos pajtimet e mia, sepse u dash të më shku si mas rrjedh vetë, pa u draftu o dash morën komision, për më mujtëna të gjitha partit politike që përfaqësohëm aty, edhe mendoj që janë disa ekspert që i njohin këto tema, me dhonë kontributin tonë, njërë që këtë dokument tjetë gjithë përfshirës, edhe nasët të përkrahim gjithë. Na jemi anashkalu, asistentat e mi të komisionit kanë komentu për këtë ligjë, ka mui që e kom kërku draftin, ose e kom kërku këtë ligjë në komision nuk më ka të regu kërkush, edhe rrugdalja o, këtë dokument, me u këthu në komision formën e regullë, qështë funksionën parlamenti Kosovë, që pëthun të spedion, për pëmë do këtë spedite, edhe pastaj vjenë këtu me një konsensus, sepse është strategji që na përfshin të gjithë. Nuk o kjo strategji e në Verdugullit, ase kryeministrit, ase partijës juve, për du të më konit gjithve, që të jem të mënumja u kalzurë.